Un kam përshtypjen që Kosova ka treguar që në këtë dimension është goxha e organizuar dhe shumë e strukturuar. Megjithatë, Ilvan, nëse më lejon, doja të thoja që ky vendim i gjykatës kushtetuese në një farmase shënon edhe fillimin e fundit ndoshta të krizës politike për cilën folën të gjithë para arsit. Ne kemi diskutuar edhe herë të tjera në këtë studio dhe kemi qenë edhe me Elvisin, që ka qenë vetëm lëvizja vetëvendosje, ajo e cila kërkonte me insistim, me këmbgulje, me njëherë pas dështimit të koalicionit me lidhjen demokratike, ka kërkuar me njëherë zgjedhje të parakoshme, ndërsa të gjitha forcat e tjera politike e kanë përmendur si opsion, por asnjëherë me kaq nerv dhe stoicizëm sa lëvizja vetëvendosje. Kështu që un kam përshtypjen që viti 2020 do të shënoj edhe hapjen e një kanali nga ku do të pastrohet një pjesë e krizës politike që është ulur këmkryq në Kosovë. Dhe kam përshtypjen që është e domosdoshme një dalje e partive politike përpara elektoratit për të rimatur mbas këtij viti vërtet të vështirë që e diskutuan të gjithë parafolësit. Dhe ku partit janë në vështirësi disa? Absolutisht në vështirësi. PDK-ja për cilën po flisnim